Përshëndetje të nderuar teleshikues, takohemi së bashku në studion e hapur, do të flasim për një tjetër tematik, por padyshim me të tjerë të ftuar. Kam kënaqësinë të kemi në studion e hapur në Star Plus Televizion këshilltaren e Bashkisë së Shkodrës, një nga ekspertët më të mirë të pushtetit vendor, përfaqësuesin e Frymës së Re Demokratike, zotin Fatlum Nuria. Faleminderit që jeni në studion e hapur. Faleminderit për ftesën. Aktualisht do të flasim për një sër çështjes, por duke nisur fillimisht nga Këshilli i Bashkisë së Shkodrës, për vetë specifikën, por edhe zhvillimet, sepse në Këshillin e Bashkisë ka marrë formë tashmë edhe paketa fiskale për 2016. Një paketë e cila duhet theksuar mori votat e gjithëve, por pat edhe kritika, një ndër zërat kritik që shpeshherë jemi mësuar të dëgjojmë në sallën e Këshillit të Bashkisë jeni edhe ju. Normalisht, unë nuk kam premtuar jo sot, por edhe në të kalumen që t'jem thjesht votuesi i temave ose i projektvenimit të bashkisë. Unë mendoj se jam këshilltar dhe përpiqem që me këshillat e mia modeste të orientoj dhe të vendukje përputhjet e mos përputhjet e projektvenimit të bashkisë në raport me ligjin dhe në raport me nevojat e qytetarëve të Shkodrës. Unë nuk mendoj se përfaqësoj parti politike aty. E vetë parti politike që unë të them në thonjza i bindëm është partia politike e Shkodrës. Nëna për Shkodrën aty dhe asgjë nuk vlen më shumë se ajo. Në mbledhjet e fundit të Këshillit Bashkiak ishte një nga mbledhjet më të rëndësishme që kur ka filluar mandati i ri, paketa fiskale. Natyrisht unë bëna 19 pyetje. Dhe pyetjet në mes tyre kishin edhe nevojën për sqaruar disa momente, disa paragraf, disa tabela. Sepse fundit ajo që quajmë ne politikë dhe që quajmë ne zgjedhje nuk është gjë tjetër, por thjesht dhënia e legjitimitetit të zgjedhurve vendor për të marrë taksën në emër të tyre dhe për të shpenzuar në emër të tyre. Asgjë tjetër nuk është përveç saj. Pra vendosim taksa, tarifa në emër të qytetarëve që na kanë dhënë votën dhe i shpenzojmë në prioritete sipas nevojave të qytetarëve që na kanë dhënë votën. Për ata qytetarë. Për çfarë? Dhe natyrisht që duhet të jenë pak spakot duhet të jetë e qartë. E drejta për informim është dhe drejta për informim dhe dokumentet zyrtare është një drejtë kushtetuese e qytetarëve dhe këtë drejtë këto duhet ta ushtrojnë nëpërmjet drejt për drejt, por nëpërmjet të zgjedhurve të tyre që janë këshilltarët. Unë përpiqem të informoj qytetarët nëpërmjet aksionit tim politik në Këshillin Bashkiak, po jo politik si çdo e një partie politike, por politikë si mas një trupe vendimarrëse dhe këshilluese që është Këshilli Bashkiak. Kur flasim për bashkinë, ka dy trupa, ka kryetarin e bashkisë dhe ka Këshillin Bashkiak. Dhe Këshilli Bashkiak nuk është trup votuese, të votojmë pro, pa ditur pse pro, dhe të votojmë kundra, pa ditur pse kundra. Natyrisht ne duhet të këshillojmë, të japim këmbështrimet tona nëpërmjet krave të majtës të djathtë, të cilat unë mendoj që duhet të orientuar nga doktrinat e tyre e përfaqësuese, doktrinat e djatha dhe doktrinat e majta. Realisht po ndiqen këto doktrina nga ana këshilltarëve të Këshillit të Bashkisë së Shkodrës. Unë e thash edhe në mbledhjen e fundit që çuditërisht këshilltarët e majt propozojnë rritje gjobash dhe këshilltarët e djathtë propozojnë ulje taksash. Dhe unë mendoj se këtu nga ana doktrinare këto dy krah janë të ngatruar, nuk e din vendin e tyre. Megjithatë këtu ka një lloj vrapimi, duket se është rrjedhoje politikës. Pikërisht, qendrore. Unë ka një lloj vrapimi, një lloj gare mes krave të politikës, të cilat nuk janë të rreshtuar të majtë të djathtë, por secili vrapon për të u dukur sa më popullor. Dhe popularitetin e tyre nuk e kanë shprehur nëpërmjet prioriteteve dhe nevojave që kanë komunitetet, por nëpërmjet uljes barrës fiskale për komunitetet. Por kjo ka kuptim një farë mase, por tek e fundit qytetarët ku kanë zgjedhur kryetarin e bashkisë, nuk kanë zgjedhur magjistar, kanë zgjedhur një menaxher të qytetit e cila do të kryejë disa nevoja nëpërmjet instrumentave financiare dhe institucionale. Dhe instrumentat financiare janë tre. Janë grantet e kushtëzuara, që nuk ka autoritet as Këshilli Bashkiak as bashkia. Janë grantet e pakushtëzuara që janë transferta qeveritare që vijnë nga qeverisja qendrore në qeverisjen vendore dhe Këshilli Bashkiak vendos, por përsëri ka një pengesë sepse 40% e këtyre granteve duhet të jenë për investime. Dhe të ardhët e veta që diskrecioni ose autoriteti i Këshillit Bashkiak është i plot. Dhe kur thu që do të vendosh këtë nivel taksash,
e ke peshuar nga një anë kapacitetin e komunitetit për të paguar dhe nga ana tjetër nevojat e komunitetit për shërbime. Dhe këtu ka vend për shumë sqarim. Që është e vërteta, kjo paketë fiskale ka qenë nga më të elaboruarat, nga më transparente. Është përmendur edhe në Këshillin Bashkiak, të gjithë grupet edhe të gjithë këshilltarët thanë që në ndryshim me vitet e tjera, ku ka qenë një lloj terri informativ, këtë herë Bashkia ka qenë transparente. Edhe ç'është e vërteta ka pru një relacion i cili ishte goxha i sqaruar për sa i përket taksave dhe tarifave vendore. Duhet sqaroj qytetarët se taksat, tarifet vendore, sidomos taksat janë të lidhura me paketën fiskale që vendos qeveria qendrore nëpërmjet paketës fiskale që miraton parlamenti, nëpërmjet ligjit për sistemin e taksave vendore, ku Këshilli Bashkiak ka në dorë ose t'i uli 30% ose t'i rrit 10% nga propozimi. Ose nëpërmjet një intervali të pranuar që e ka ligji sa i përket disa lloje taksas. Një nga këta është taksat ndikimin infrastrukturë fjalë. Një nga taksat. Një nga taksat të cilat u diskutuan në Këshillin Bashkiak. Paketa fiskale u miratu, por paketa fiskale u miratu me një sër shkeljesh procedurale për vendimet. Cilat janë ndoshta këto shkelje, sepse është me interes dim se ku janë gabimet që bëri Këshilli. Sepse nesër mund të ketë lloj-lloj propozimesh apo diskutimesh që ky këshill ndoshta nuk është edhe i ligjshëm për shumë vendime që mund të ketë marrë, por paktën paketën fiskale, cilat janë gabimet, zotin Ullje? Zoti Kavaja, unë që në fillimit e Këshillit Bashkiak kam të rikë vëmendjen dhe kam diskutuar shpesh në mënyrën ligjore ose shkeljet ligjore ose procedurale në drejtimin e Këshillit. Kur diskutohet një paket fiskale, ose një buxhet, ose një prioritet investimesh, që janë pjesë e buxhetit total të bashkisë, janë mbledhjet që janë më të rëndësishme nga gjitha mbledhjet që mund të jetë në një kalendar vjetor të një Këshilli Bashkiak. Thoshta paketa dhe buxheti janë dy nga pikat më kryesore të Këshillit. Buxheti dhe paketa fiskale nuk është një listë shpenzimesh, nuk është një listë dyqanesh që shkon me ble diçka dhe vendosi çfarë do ble, po kanë lidhje me disa objektiva specifike dhe objektiva qarta ku do të arrijë Bashkia e Shkodrës nëpërmjet tyre shpenzimeve. Çfarë objektiva ka? Çfarë rezultatesh ajo do të arrijë në fund të vitit 2016? Paraprakisht më lejo të bëj një hyrje që Bashkia e Shkodrës, si bashkia më e rëndësishme e qarkut të Shkodrës, ku qarku i Shkodrës graviton tek Bashkia e Shkodrës, pa ka peshën më të madhe specifike. Është një nga bashkiat e cila ka një dashigimi jo të suksesshme për sa i përket raporte me taksat, tarifet vendore. Mund t'ju them se Bashkia e Shkodrës ka të ardhmat për frym, më të ulta se Tepelena, më të ulta se Këlqyra, më të ulta se shumë qytete, më të ulta se Tropoja, më të ulta se Kuksi. Vetëm 36.000 lekë për frym kanë të ardhur. Bashkia e Velipojës ka 116.000 lekë për frym. E Shkodra ka 3 herë gjysmë më pak se bashkia, se komuna, ish komuna Velipojës, sot njësia administrative Velipoj. Dhe, nëse qytetarët e Shkodrës kanë nevoja për shërbime publike, kanë nevoja për investime, ato do të kryejnë nëpërmjet instrumentave financiare që janë ose grandet e qeverisë, që Bashkia e Shkodrës me të drejtë thotë që qeveria na ka dhënë më pak se sa na takon. Kjo është fakt. Ose nëpërmjet ardhmeve të veta. Dhe unë mendoj që nëse ti ke dy instrumente dhe njëri vjen më pak, logjika tjetër është që këtu do të marrë diçka më tepër. Më shumë që të balancojë sistemin. Çuditërisht këshilltarët e djathtë që mbështesin kryetarin, që kryetari është pjesë e tyre, më pas se pjesë që tjetër pjesë e jone, natyrisht është kryetari i gjithë qytetit. Befas i kërkunin që të ulin një taksë. Ndoshta e përkthyer nevojën që ka edhe biznesi, paktën sa i takon taksës ndikimit të infrastrukturës. Unë jam dakord se nëse ndërton 100 grupe për ndërtu 100 paketa fiskale, do dalin 100 paketa fiskale të ndryshme. Absolutisht. Po qytetarët e kanë delegu autoritetin e tyre për një paketë fiskale te kryetari i bashkisë, e cila ka ndërtuar një staf. Unë nuk jam dogmatik që ajo që thot propozon bashkia është e drejtë absolute dhe ta votoj pa analizë. Përkundërzi, unë i bëna 19 pyetje kryetarit të bashkisë sugjerime. Por rregullorja e bashkisë dhe ligji i ri
një numër 139 i dhjetorit 2015 për qeverisjen vetë administrimin lokal ose vetë qeverisjen lokale. Thot që propozimet mund vinë ose nga qytetarët me 100 firma, ose nga administrata, ose nga grupet e këshilltarëve, ose nga këshilltarët e vetëm. Në Këshillin e Bashkisë erdhi nga këshilltarët një propozim i majt, një propozim i djathtë për ndryshim taksash. Për hir vërtet për ulje taksash. Këtu ishte dakord e majtë me djathën, dhe çuditërisht të dyja kanë një lloj kundërshtrimi. Dhe u votuan në blok. I vetëm këshilltar që votoi kundra ndryshimit të propozimit të bashkisë isha unë. Pra, bashkia kishte ju së bashku me abstenimin e republikanëve. Po unë isha kundra. Republikanët abstenuan. Abstenuan. Dhe ato thamë se abstenuan. Ata abstenuan e deklaruan abstenimin e tyre, gjatë që nuk lejohet me deklaru abstenim, me shpjegu abstenimin, se abstenimi do të thotë që s'ke mendim. Dhe në qoftë se s'ke mendim, s'ke çfarë shpjegon. Por ata shpjeguan, thanë që ky abstenim vjen si rezultat i shkeljes së marrëveshjes politike mes Partisë Demokratike dhe Partisë Republikane, gjatë që nuk ka lidhje me Këshillin. Megjithatë, kryetari i Këshillit Bashkiak i dha drejt aty në mefor. Unë e kundërshtova, sepse propozimi i Këshillit Bashkisë është i relatum, kurse kërkesa për ulje taksa nuk është relatum. Rregulloria e Këshillit Bashkisë në 13 thotë që propozimet vijnë nga administrata, nga 100 qytetarë me firmë, nga grupet e këshilltarëve ose nga këshilltarët e vetëm. Por nëpërmjet një procedure të saktë, e cila kalon nëpërmjet zyrës juridike, ku propozimi i këshilltarit vërtetohet se ka bazë fort ligjore dhe konsistente, nëpërmjet impaktit financiar që krijon propozimi, se mund të kesh një propozim që krijon një impakt financiar që është i papranueshëm, nuk mund të mbulohet, dhe kjo kalon nëpërmjet bashkisë, kryetarës bashkisë. Por kur vjen një propozim në Këshill nga bashkia, ma përpara hedhet në votim propozimi i bashkisë, ashtu siç është. Por i vërtetës, pas shpjegimit të kryetarës bashkisë për relacionin dhe për paketin fiskal, vendse të kalohet seancë pyetjesh për raportin, u kalu direkt në diskutime. Kjo ishte një shkelje procedurale, metodike e drejtimit të Këshillit nga kryesia e Këshillit, nga kryetari dhe sekretari i Këshillit. Kjo është shkruar në rregulloren e funksionimit të Këshillit Bashkisë. Patjetër. Tjetër, logjika është që bëhet një relacion, i bën pyetjet, i jepen përgjigje dhe nëpërmjet përgjigje një pjesë e këshilltarëve sqarohen dhe nuk ka nevojë të diskutojë. Por u bë mix situata. Dikush bëte pyetje, dikush bëte një pjesë ishin edhe falënderime, që falënderime e tjerë u bën diçka kështu. Megjithatë nuk po i vëmë rëndësi kësaj. Por ama në procedurë komisionet nuk ishin mbledhur. Dhe nga kryetari i Këshillit të hoq vëretje komisionet që nuk janë mbledhur. Mos mbledhen e komisionit. Dhe vetëm 3 komisione ishin mbledhur. Dhe të 3 komisionet që ishin mbledhur thanë që paketa fiskale është okay. Dhe të gjithë thanë që procedura është në rregull etj. Dhe në momentin që u tërhoq kryetari i bashkisë për të përgatitur për pyetjet që ishin drejtuar, hap seanca tjetër dhe mas përgjigjes kryetarit të bashkisë për pyetjet u bënë 2 propozime, një nga Partia Demokratike për uljen e taksës në ndërtimin infrastrukturë dhe një nga Partia Socialiste për uljen e taksës së sipërfaqeve të pashitura të objekteve. Po të dyja taksat kishin një kryefjalë, bizneset të ndërtimit. Aty janë dakord të tëra palët, PD-ja, PS, LSI-ja. Mesazhet nga kompanitë e ndërtimit kishin bërë punën e vet. Faktikisht edhe nga kontaktet që kam pasur edhe me këshilltarë të tjerë, paktën më kanë shpjeguar që ulja e taksës ndikimit në infrastrukturë ndikon zhvillimin e biznesit. Nuk e di nëse e mendoni edhe ju kështu. Nuk e mendoj. U ju them diçka. Struktura e biznesit në Shqipëri, edhe në Shkodër përpasoj, po derisa ju të dini edhe në Bashkimin Evropian, 92% e biznesit janë biznese të vogla të mesa. Rreth 87% e punësimit janë biznese të vogla të mesa. Asnjëra prej këtyre 2 taksa nuk ndikon këto 2 biznese. Ndikon vetëm bizneset e mëdha. E dyta, nëse ka kush bërë Shkodrës, i kanë bizneset e ndërtimit. Ju e dini se ka marrë impakt ambienti nga biznesi e ndërtimit. Kjo nuk do të thotë që bizneset e ndërtimit duhet të mbështeten. Absolutisht jo. Bizneset e ndërtimit japin 9 deri 14% të GDP-s. Po jo për fani këshilltarëve të Shkodrës,
as që për fajin e Bashkisë Shkodrës, as që për fajin e bashkive të tjera të Shqipërisë. Shqipëria nuk ka një plan zhvillimor, kombëtar dhe lokal që në 2009. Dhe fakti që nuk ka një plan që me zhvillu biznes, me dhënë hapësira, dhe nuk ka instrumenta për zhvillimin e qytetit, dhe nuk ka instrumenta për financimin e planeve lokale e planeve përgjithshme. Tash ja bën një kontrakt nga bashkia. Por kemi 2009-2016, 6 vjet që ka moratorium për ndërtimin. Herë lirohet, herë shtrëngohet, por gjithsesi ka një ligj që 2009 vjen jetë, ka pas 2 vjet e gjys moratorium deri në 2011, janë bërë ndryshime në 2012, 2013, vetëm për Bashkinë e Tiranës dhe përsëri është bllokuar mbrapa. Pra, ose nuk kemi plan hiç, ose do na bëjnë një plan shpejt e shpejt për me zgjidhur problemet që po bëhet tashti. Megjithatë, fakti që ti propozon një ndryshim takse në kimin infrastrukturë, që ka një efekt 250 milion lekë të vjetra në vit për bashkinë, pas një lloj llogaritje, pas një lloj kompetence ose llogaritje tjetër se ku do të mbulohet kjo, nga cila taksë do të mbulohet kjo boshllëk që po kërkon propozimi jot. Po marr vesh me administratën e bashkisë e cila ka një plan për të ndërtuar diçka me ata para që e nxjerr jashtë rregullorës, e nxjerr jashtë logjikës së ndërtimit të një buxheti. Dhe këtu është detyra e prefekturës Shkodër me e pranuar ose jo. Unë personalisht kam votuar kundër 2 propozimeve, si propozimi i Partisë Demokratike që e mbështeti Partia Socialiste, si propozimi i Partisë Socialiste që e mbështeti Partia Demokratike, dhe LSI-ja që e mbështeti të dy. Se LSI e mbështeti të dy, se LSI e mbështeti të dy dhe në retorikën politike kombëtare. Unë kam votuar kundër. Kam votuar kundër sepse njoh sistemin lokal dhe di problemin që krijojnë këto 2 taksa nëse ulën Bashkia e Shkodrës. E kam shumë të qartë. Bashkia e Shkodrës mungon 250 milion lekë në vit, direkt. Por nuk është e lejueshme që pa marrë vesh me administratën e bashkisë, pa një relacion sqarues, justifikues, pa digjo kryetar për stafi i saj të futesh në mënyrë urgjente një ulje takse të tillë gjë që nuk e kisha bën. As në konsulencë, as në komisione, as në seancën e pyetjeve dhe diskutimeve, thjesht e fute në seancën e votimit 5 minuta para votimit. A mund të ishte shtyr një pikë e tillë ose një propozim të tillë? Po natyrisht, ne jemi aty me debatu dhe me mushmendën. Nëse ti do thush, ne jemi dakord që të ulim taksën këtu dhe të arrisim diku tjetër, ku ka rezerva, që të mbushim boshllëkun financiar, ka sens. Mund të thush edhe që në asnjë mënyrë ne kemi nga ana ligjore është e bazuar, ne kemi bërë studime se ky na sjell reduktimin e biznesit, uljen e vendeve të punës etj etj, ka kuptim edhe kjo. Por të thush pa asnjë shpjegim, nga 8 ulim 4 dhe pa asnjë pse, që nuk ka asnjë kuptim. U i them diçka. Qarku i Shkodrës. Dinamika e vendeve të punës si qarku i Shkodrës nga 2013-2014 arri vetëm 1%. Dhe është qarku i parafundit në Republikë për rritjen e vendeve të punës. Vetëm Kuksin kena mbrapa që i ka ra punësimi -2%. Dhe një kohë që arrit 1% punësimi, ka ra me 30% kërkesa për punë e moshës nga 15 deri 24 vjeç, që do të thotë ka ra kërkesa jo si rezultat i punësimit. Se të ulësh 30% kërkesën kur rrihet 1% punësimi, nuk ka sens, nuk krahasohen. Që do të thotë rinia po braktis qarkun. Realisht është ndoshta një nga dramat e këtyre viteve largimi i rinis nga vendi. Dhe përpara se më shku te kjo pikë, duhen instrumenta për ta frenuar këtë. Dhe instrumenta nuk janë tjetër përveç për instrumenta financiar dhe planifikues. Dhe në Këshill që nuk është mënyra duhun thjesht të thush nga 8 ulim 4 pas një shpjegim, pas një llogaritje, pas një gjë, thjesht me një SMS që vjen prej diku nga kompanitë të cilët kanë bën mbretin e Bashkisë Shkodrës me vite. Dhe kush e ka bën mbretin e Bashkisë Shkodrës si kompani ndërtimit, e din qytetarët e Shkodrës, ka kompani të cilat 2013, 2014, 2015, vetëm për 3 vitet e fundit, ka marrë $1 milion nga Bashkia e Shkodrës, që fillojnë punimet e tyre nga rregullimi i shesheve, nga rrugët deri te zbukurimit për vitin e ri. Dhe ne, unë dhe të tjerë këshilltar, nuk do të jemi për të bërë fasadën dhe lusën e tyre nëse i kemi edhe shok.
por do të jena për interes qytetarëve Shkodrës. Të shënoshën llogaritë e kompanije me këtë mënyrë se ndërtohet paketa fiskale, dhe të lënë Shkodrët pa ngrohje ose me bombën e gazit, që janë instrumenta që vënë rrezik jetën e fëmijëve, është e papranueshme për vendimin tonë. Dhe qytetarët këtu duhet me pas vëmendje. Rrezikon që kjo paketë fiskale të kthehet mbrapsht nga institucioni i prefektit, paktën në aspektin ligjor. Natyrisht ka dashamirësia ose vullneti për ta kaluar, për të vazhduar procedurat do të jetë, por pavarësisht se unë kam votuar kundër ndryshimeve të propozimit të kryetarës së bashkisë, unë përbazohem në fund pro buxhetit. Sepse unë mendoj që një buxhet me probleme ose me gjëra të paqarta, ose qoftë me dy propozime që nuk pranohen, është më e mirë se sa Bashkia e Shkodrës nëse pas buxhet ose nëse pas paketë fiskale. Por prefektura ka instrumenta juridik ose ka hapësira juridike për ta ripa këtë, nëse janë në funksion me ligjin se jo. Unë nuk kam të afas që e nxis prefekturën e marr një vendim ose një tjetër. Është opinioni juaj. Por unë mendoj që natyrisht ka probleme të mëdha ligjore për sa përket procedurës së ndërtimit e votimit. Më përpara do të votoj propozimi i kryetarës së bashkisë. Nëse bite poshtë, atëherë vishin propozimet për ndryshime për ta bërë të pranueshëm. Propozimi i kryetarës së bashkisë, pavarësisht se gjithë thonë shumë mirë, nuk u votu. U votu direkt ndryshimet. Dhe kam kalon shihet i shëmbull. Dua të ndalem në një tjetër pikë që vazhdon të ngelemi tek Këshilli, por tek ajo marrëdhënia që ka Këshilli i Bashkisë Shkodër, këshilltarët me Bashkinë e qytetit. Është një marrëdhënie reciproke që duhet jetë funksion të zhvillimit të gjithë Shkodrës, të kësaj ndarje të re territoriale, kësaj Shkodrës së madhe. Si e shihni këto bashkëpunime? A mendoni që Këshilli ka një rol kaq të rëndësishëm në vendosjen e politikave zhvillimore, qoftë të bashkisë duke qenë një krah i djathtë ndoshta i punës administratës së Bashkisë Shkodër? Unë siç do doja që Këshilli Bashkiak të luajë një rol konstruktiv në jetën e ekonomike të qytetit. Pasi unë jam i bindur se tre çështjet kryesore të, siç kam thënë herë tjera, të Bashkisë Shkodër janë ekonomia. Dhe nëpërmjet saj unë mendoj se zgjidhen shumë elementa. Nëpërmjet rritjes së ekonomisë, rritet numri i ndërmarrjeve, rriten tarat e bashkisë, rritet punësimi dhe që thoshe zhvillohet jeta e qytetit duke bërë një qytet i cili ka kaq shumë resurse, si nuk jo asnjë qytet të Republikës, por çuditërisht ndodhet në fund të qyteteve të tjera të mëdha për sa ka treguese ekonomik dhe social. Këshilli Bashkiak, sipas ligjit organik dhe kushtetutës, është përfaqësuesi i komunitetit. Dhe përpasoj, përfaqësuesi i komunitetit nuk është asnjë mënyrë me thënë që jam përfaqësuesi i partisë. Në moment që këshilltarët Bashkiak e mendojnë veten si përfaqësues partisë, jo përfaqësues i komunitetit, këtu deformohet vullneti i qytetarëve. Ne jemi atje sipas krave të ndryshme politik, sepse ligji për zgjedhjet vendore, pra kodi elektoral, e bën të tillë. Por në moment që ne konstituona jemi aty, ne bëjmë një betim, dhe betimi është respektimi i kushtetues, ligjeve dhe nevojave dhe kërkesave të komunitetit. Për mua nuk është asgjë më e rëndësishme se Shkodra dhe qytetarët e saj. Shkodra tashti është nga Velipoja deri në malet e Dukagjinit. Është një detyrë shumë e vështirë. Dhe pa një mbështetje konstruktive të këshilltarëve, Bashkia e Shkodrës do të ketë shumë të vështirë kryer misionin e saj. Mund t'ju them se këtë vit për herë të parë janë rreth 5 dhe 6 funksione të reja që i shtohen bashkisë, që nuk ka pas përpara. Këto funksione bashkia nuk ka asnjë eksperiencë për këto funksione. Një pjesë e tyre nuk janë të plotësuar me kuadër ligjor dhe neligjor. Natyrisht një pjesë e financave kanë ardhur të reduktuar, kanë ardhur më pak se shpenzonte qeveria qendrore një vit përpara. Dhe gjithë janë ushtrime të vështira për bashkinë. Dhe kjo kërkon që një mirë kuptim të këshilltarëve. Natyrisht nuk jam as personi i duhur që më thonë që të votoni gjithë llojet e propozimeve që vijnë nga bashkia a priori. Absolutisht jo. Por gjithsesi jemi aty për të dhënë mendime se si. Natyrisht, ne jemi këshilltarë dhe ne duhet të këshillojmë. Votimi është finalja. Jemi dakord se në fund do të marrë një vendim, po jo thjesht për votim. Dhe ka raste që votohet pro, pa kuptim, dhe ka raste që votohet kundra, pa kuptim. Dhe besoj që në gjithë të diskutim, unë i gjen shumicën e këshilltarëve të balancuar në fakt.
me kalimin e kohës, sa vine e balancohet raporti tyne me bashkinë, jo si në fillim. Dhe këtu humin pesh një pjesë e këshilltarëve të cilat e konsiderojnë bashkinë pro ose kundra. Dhe pomërësisht janë të opozitës, një pjesë këshilltarëve të opozitës gjenë që ka një komponente të fortë qytetare, gjë që e kanë prezantuar edhe në takime të tjera me kërkesat e tyre, por natyrisht edhe këshilltarët e majorancës ka një komponente të fortë qytetare, ndonë se rrallë prononcohen për tema për me diskutu. Sepse besoj se ato mund t'i konsultojnë ose mund t'i shprehin mendimet e tyre në grupe këshilltarësh jashta mbledhjeve të këshillit, kështu besoj. Por gjithsesi këshilli duhet luaj një rol konstruktiv. Tash ky këshilli ngjet një parlamenti të vogël sepse zonës parlamenti i vogël i dhe bashkia është qeveria e Shkodrës. Dhe me kalimin e kohës duke pasur këta funksione të reja, bashkia sa vjen me një autoritet, një qeverisje autonome vendore e cila ka detyra shumë të mëdha dhe kryesore e gjithë atyre është zhvillimi ekonomik lokal. Sa i vështirë është ky vit, ndoshta i pari në reformën territoriale? Që edhe gjatë takimeve të tjera, por edhe në këtë studio keni deklaruar që do të jetë e vështirë për bashkitë, për njësitë e reja vendore që të jenë pjesë e kësaj reforme territoriale, ndoshta efektet do t'i shohim pak më vonë, jo që në vitin e parë. Do të kenë vështirë bashkitë, por duke u fokusuar gjithmonë tek Bashkia e Shkodrës për implementimin e kësaj reforme me këto kompetenca të reja që i vinë bashkisë, sepse i shtohet, mos gaboj, një pjesë e arsimit, zjarfikset, bordi i kollimit, një pjesë i kalon bashkisë. Mirëmarrëtia pyjeve, janë disa kompetenca që i shtohet. Atje po e them, sistemi i mbrojtjes nga zjarri dhe i sigurisë i shtohet dhe ka kuadrin ligjor pothuajse të kompletuar. Kollimi dhe vaditja po kështu. Dhe të ardhët janë jo më shumë se 40% se sa ka nevojë. Pyjet. Rujtja dhe mi administrimi pyjet, një kohë që parlamenti po përgatit një moratorium për pyjet. Pra i bëhet një barë, jo një instrument përfitimi. Tjetër janë shërbimi, edukimi parauniversitar personelit ndihmës dhe edukimi parashkollor i plot. Pastaj janë shërbime tjera të cilat natyrisht mirëmarrëtia rrugëve rurale të tjera të cilat kanë rreth 30-40% e fondeve të nevojshme që duhet. Po i them kaq. Vetëm për kullimin dhe vaditjen, Banka Botërore ka raportuar që ka nevojë Shqipëria për $60 milion për të hallë në skemë, Shqipëria hall vetëm $30 milion. Ka 1/20 në fondeve. Të gjitha këto detyra janë Bashkia e Shkodrës. Dhe kur të ardhen atë një familje, kur të ardhat janë modeste, familja kalon në reduktimin e shpenzimeve. Edhe kështu Bashkia e Shkodrës kalon në reduktimin e shpenzimeve që do të thotë mirë administrimin e fondeve. Dhe këtë mirë administrim e fondeve bën nëpërmjet komunikimit me Këshillin, i cili është një institucion vendimmarrës, para ma këshillon dhe në fund merr vendime. Bashkia e Shkodrës duhet mbështet, por natyrisht i bën barra asaj për të prezantuar vendimet e cilat janë të mirë peshuara, për të bërë një politikë punësimi në institucione që ajo drejton të ekuilibruar, njerëz me kapacitete dhe me integritet. Ka nevojë që të komunikojmë më tepër me qytetarët, sidomos me qytetarët e zonave rurale të cilat nuk kanë përfaqësues të tyre në Këshillin Bashkiak. Ata janë mësuar të pas kryetar komunë dhe këshill, tash fakti që nuk e kanë, ato zonë nuk duhet harrohen. Më vjen në mend takimi që kena bërë Parmramit me një rrjet të shoqatave në Tiranë për mbrojtjen e ambientit, me temë roli i bashkive nëpërmjet zhvillimit të qëndrueshëm. Zhvillimi i qëndrueshëm si komponente, me lejoni ta them, është një nocion i 86-s, por ka marrë nota të OKB-s në deklaratën e Rios në 1992, që do të thotë Brezion, që shfrytëzon pyjet, duhet të shfrytëzojnë në atë mënyrë që të lënë brezatëve të ardhshëm që me shfrytëzu diçka. Fakti që pyetja janë shkatërru, lumet janë degradu, liçeni ju dini se si është, ambientet e tjera përsa i përket infrastrukturës nëntoksore dhe jo vetëm, janë të degraduara. Shkollat janë jashtë standarde, universitetet me ato probleme që kanë. S'po flas për rënë të tjerë që janë funksionë qeverisë qendrore, tregon se ne nuk e kena
në temë të ditës ose në turistinë tonë zhvillimin e qëndrueshëm. Pra ne të shfrytëzojmë resurset tona natyrore, po të lëmë edhe brezave tjerë për të pasur diçka. Dhe bjen barra kësaj bashki, ashtu siç bjen edhe barra bashkive tjera, në bashkëpunim me Këshillin, që ta vendosin në themel të menaxhimit të tyre temat e zhvillimit të qëndrueshëm. Ligji i ri për qeverisjen vendore, për vetë qeverisjen vendore, i cili miratuar nga Parlamenti në 10 të vitit që shkoi. Është një ligj më tepër teknik se sa politik. Dhe ky ligj i lën detyrë bashkisë, por natyrisht i lën edhe barë të madhe që në temel të menaxhimit të shërbimeve publike dhe të ushtrimit të funksioneve të ketë menaxhimin e performancës, që do të thotë është një teknikë e re për të menaxhuar shërbimet e bashkisë për të ofruar qytetarëve nëpërmjet menaxhimit performancës dhe kontrollit nëpërmjet indikatorëve të performancës. Do të thotë që çdo gjë do të jetë e kontrolluar, që kostot, që shpenzimet indirekte, shpenzimet direkte, shpenzimet për materiale, për paga e me radhë. Dhe këtu mendoj që kjo është e pamundur mu bë me njerëz të cilët nuk kanë kapacitetin. Edhe herë, më them, 3 elemente duhet për menaxhuar një sektor. Duhen burime njerëzore, burime financiare dhe planifikim. Bashkia ka barë të madhe që brenda një viti ose 2 vitesh të ndërtojë ata. Viti 2016 është viti më i vështirë i këtij mandati, që është më i vështirë se gjithë mandatet e tjera. Unë ju them që personazhi politik në Shkodër ka pas në dorë për me zgjedh kur me kënë kryetar bashkijet. Por ata zgjedhshin nëpërmjet lidhjeve që kishin politikën me kënë segmentet e tilla të pushtetit lokal ku ishin të mbuluar nga qeverisja qendrore. Besoj se e kuptoni se ku kam fjalë. Dhe të bash administratorin lokal ose kryetarin e bashkisë me qeverisjet e një ngjyre tjetër është thjesht besoj. Me qeverisje njëjtë është e thjeshtë, me qeverisje ndryshe është e vështirë. Është e vështirë. Dhe personat veçantë e zgjedhin këtë, thoshin, nuk do të jenë në 2004, po do të jenë 2007. Dhe kishin luksin për me zgjedhë atë. Këtë rast, kryetari i bashkisë ka ardhur në mandat që është më i vështirë gjithë këtë mandate. Natyrisht nuk jam duke e mëshiruar. Jo, absolutisht është një përgjegjësi që qytetarët ja kanë dhënë në zgjedhje. Ja, jam i bindur që është e vështirë. Dhe unë jam atje për ta këshilluar. Unë jam këshilltar. Dhe në fund do votoj pro kundra. Por nuk jam për të votuar pro gabimisht dhe kundra për tek. Kjo bën që unë me ken shumë i lirë për sa i përket vendimarrjes time. Nëse do mbindem për vendimet që janë në mbështetje të qytetarëve të Shkodrës, unë do votoj pro, pavarësisht çfarë mund të mendojnë grupi i majt ose grupi i djathtë në Korranci. Gjithsesi, përveç kryetares bashkisë, tashmë bashkia ka nisur edhe të plotësohet me ato personelin apo administratë. Janë vendosur në kryetarët, përgjegjësit e sektorëve pothuajse dihen tashmë në Bashkinë e Shkodrës, por nisur nga administrata me asnjohje sa ju keni për Bashkinë e Shkodrës, administratën e bashkisë. Mendoni që i ka kapacitetet për të përballuar një reformë tillë kaq të vështirë? Administrata e Shkodrës ka një CV i shpatull. Sepse duhet dal pak më vonë ndoshta edhe tek ajo deklarata e korrupsionit që bëri buj në Shkodër. Atëherë do ta ndaj diskutimin edhe se sa po deshta me dalë aty. Administrata e Shkodrës ka një CV mbi shpatulla. Ka kapacitete, por ka edhe korrupsion. Ajo që ka thënë kryetari i bashkisë është e vërtetë. Personat e cilët kërkojnë shembull, gjithë Shqipëria din se ka korrupsion dhe shumë pak vetë kanë shkuar në prokurori. Kjo do të thotë se fakti që kanë shkuar pak në prokurori s'ka korrupsion. Ne jemi të bindur. Japi shembull për korrupsionin në Shqipëri. Vetëm për të ardhurat. Në Shqipëri, të ardhurat kombëtare, të konsoliduara kombëtare, të ardhurat publike, janë 24% e GDP-s. Direkt mas nesh janë Republika Federata e Bosnjës dhe Hercegovinës ose Republika Srpska ose Maqedonia me 35% GDP-s, pra 10%. Duke pas parasysh se GDP në Shqipëri është 14 miliard dollar, kjo diferencë nga 35 në 25 për 10% janë 1.4 miliard dollar. Pra dhe në Shkodër dhe në gjithë Shqipërinë rritet në mënyrë progresive makinat e luksit me gropat në rrugë. Sa më shumë rritet makinat e luksit, edhe shtëpiat nëpër velipoje, nëpër raze me poshtë përpjet, aq më shumë rritet degradimi i infrastrukturës. Se parti infrastrukturës kanë përfunduar në për këta cepa.
janë 1,4 miliard dollar në vit ekonomia informale. Në Shkodër ka zyrtar që i kishte pas zili çdo qytet i Shqipërisë. Unë njeh rreth 34 qytete në Shqipëri. I kam prek seriozat e punës teme. Dhe njeh kapacitetin e tyre. Natyrisht ata mund të gaboj, por besoj në mënyrë përgjithshme i njeh. Por ka edhe persona të cilët nëpërmjet ushtrimit të autoritetit tyre si administrator kanë abuzuar me detyrën. Nuk jam këtu për me thonë me emra. Ju kam thënë edhe herë tjera, për mua ka rëndësi do i zbart prokuroria organet tjera. Për mua ka rëndësi fenomeni. Po për shembull që gjithë siguracionet e bashkisë për makina dhe për objekte ti marrin një zyrë që është e lidhur me një drejtues i një sektori në bashki, besoj që këtu ka diçka që duhet më shqetësu kryetari i bashkisë. Që ti marri mi 80% të investimeve një kompani që ka lidhje të forta me ish kryetarin, duhet më shqetësu kryetari i bashkisë. Sepse komisioni i tenderimit të nxjerrë fitues një jetën kompani gjithmonë, ashtu që nuk shkon. Ne që kena bërë teori probabilitete dhe statistike, edhe leku që hedhet turra jas, bjen 50 plus pak e 50 minus pak o turra jas, si i bjen gjithkuj 100% jas, si më thane, ashtu që nuk shkon. Megjithatë, unë mendoj që nëse këto personat që unë flas për fenomenin shqetësohen, unë mund të kaloj flas edhe me emra, edhe me fakte. Ju them qytetarëve se ka një sit në internet i cili quhet Open Data Albania dhe mund të marrin informacione për gjithë transaksionet e thesarit e gjitha bashkive të Shqipërisë, natyrisht bashkive të Shkodrës, atë mund ta gjejnë se ku kalojnë transaksionet nga buxheti i tyre në buxhetet e kompanive. Mund të them që një kompani në Shkodër vetëm për 3 vitet e fundit ka marrë $1 milion nga Bashkia e Shkodrës. Dhe kjo më lën një shihet irtë në gojë. Por kjo nuk e bën pis komplet administrata, natyrisht. Jo, absolutisht nuk mund. Kryetari i bashkisë ka pas një fushat shumë intensive me kryfjalë luftën kundër korrupsionit. Duke qenë përfaqësuese e Partisë Demokratike, duke projektuar leadershipin në vetë politik, i cili në gjithë diskursin e tij ka luftën kundër korrupsionit, mendoj që lufta korrupsionit nuk është në gjithë Shqipërinë përveç Shkodrës. Jo, absolutisht. Atëherë vim tek pjesa që lufta korrupsionit është një fenomen që duhet luftuar. Kjo nuk niset nga emra të veçantë. Është një fenomen që duhet luftuar dhe fenomeni luftohet duke ndërtuar një sistem antikorruptiv. E sistemi antikorruptiv është krijimi i transparencës dhe komunikimit publik. Natyrisht faqja e bashkisë është transparente, duhet të jetë edhe më transparente. Ka nisur, gjithsesi ka nisur të jetë aktive webi i Bashkisë Shkodrës. Sepse në të kaluarën ishte thjesht si zyrë lajmesh për takimet e leadershipit, por se unë mendoj që edhe Këshilli mund të përfshihet nëpërmjet komisioneve hetimore, por korrupsioni më i madh nuk është ai i tenderave ose i blerjeve e shërbimeve. Korrupsioni më i madh është mungesa e cilësisë në investime. Në qoftë se ne shqetësohemi për 5-10% të tangjenteve të investimeve, janë shërbime infrastrukturore të cilët mas 3-4 vitesh degradojnë. Dhe kjo është korrupsioni më i madh, në fakt. Mundet që të merret një iniciativë nga grup shqiptarësh që të hetojnë mbi cilësinë e shërbimeve të viteve të fundit bërë nga kompanitë dhe të ndërtojnë një listë zezë të kompanive të cilët kanë abuzuar me cilësinë, duke sjellë qytetin me miliona dollar humje. Mund t'ju them që ose keni hyrë në Shkodrës, për shembull rrugën e Xhabijes, që rruga biçikletave, që është degraduar totalisht. Trotuaret e degraduara. Ato vendet ku mbjellën lule dhe pemë të degraduara. Stacionet e urbanit, e me rrallë, kanalet që nuk funksionojnë në ujrave të zeza, degradimi i liçenit të Shkodrës, ai grumulli zhavori që ka zgjedhur shpërdorimit komplet Bigjesenin, bypassin thosë ai Shkodrës, sepse vetëm bypass nuk vetëm bypass ka si mekan, por ata që janë inxhinier e kuptojnë se domethënë bypass dhe çfarë do thotë grumull zhavorit, një psikopati absolute aty që para 4 vitesh hedhën një grumull zhavorit dhe nuk ka as licencë dhe nuk e di çfarë do normalisht të bëhet. Degradimi i liçenit duke shkarkuar ujrat e zeza, mungesa e
e qytetarëve që kanë kontratë me ujësjellsin, por një kohë që marrin shërbimin nga ujësjellsi. dhe në kurrizë atyre që paguajnë nga ujësjellsi. Dhe kjo ka qenë një nga kritiket e mia për sa përket paketës fiskale. Ja për shembull, gjithë retorika për shembull e Partisë Demokratike ose opozitës përgjithësi ka qenë për në marrjen e OSHE-s që rrit çmimin në kurrizë atyre që paguajnë dhe duke anashkaluar ata që nuk paguajnë. E njëjta gjë ndodh me ujësjellsin. Ujësjellsi i Shkodrës, i qytetit Shkodrës, ka vetëm 65% e qytetarëve me kontratë. 35% i kanë pa kontratë. Ku ujësjellsi fshat ka vetëm 2000 familje me kontratë, pjesa tjetër ka 28.000 familje me pa kontratë. A më kuptoni që do thotë, nëse pas nesër do bashkohet qyteti i Shkodrës me fshatin që ndërmarr ujësjellsit një, se kështu është tendenca për të bërë një ndërmarrje në një autoritet administrativ, shumë shpejt do pritet të kalojë. Po do kemi 23.000 familje me kontratë dhe 40.000 familje pa kontratë. Atëra duke zgjedhur agjent tatimor ujësjellsin, ty në 40.000 familje që kanë kontratë me ujësjellsin, si do të marrësh taksat ti e tarifat? Do kishte problemi jemi madh. Në problemi jemi ishte për të mbrojtur ata që paguajnë, jo ata që s'paguajnë. Dhe kjo më mendja është detyra e shtetit në përgjithësi, me mbrojtje qytetarin në rregull dhe me kollëshu qytetarin që nuk është në rregull. Por edhe për të mbledhur taksat të gjithë qytetarëve njësoj. Nëse do të mbledhësh taksa më tepër, do të kesh instrumenta financiare më tepër për të bërë punë. Dhe kjo ishte një nga ato dhe kryetari i bashkisë e pranoi si vërejtje, por për ta korrigjuar të ardhmen, pasi për momentin nuk ka mundësi për të ndërtuar një instrument administrativ për të mbledhur taksat, gjë që unë kam sugjeruar që dakord ujësjellsit merret me ata që kanë kontratë, po gjet një strukturë tjetër për të trokitur në derën atyre që nuk kanë kontratë me ujësjellsin për sa përket taksave dhe tarifave vendore. Faktikisht ka disa forma që mund të zgjidhet, por shpresojmë që bashkia të gjejë zgjidhjen e duhur. Do të nëjë duhet ndalem sërish tek ndoshta ajo pjesa e korrupsionit, por tek mbështetja që FRD ka bërë asaj deklarate, që ngjalli edhe polemika edhe në Shkodër, u duk sikur FRD po kërkonte të fitonte pikë mbas asaj deklarate. Ne ishim deklaratat tona që ku është themeluar FRD-ja. E mrapa kanë qenë gjithmonë me devizën që kena pas në forcë politike, për shtetin dhe qytetarët. Të luftosh korrupsionin do të thotë të ndërtosh institucione të qëndrueshme dhe të jesh pro qytetarëve. E gjithë lufta politike sot që është, duke përfshirë edhe reformën në drejtësi, kryefjala gjithë ambasadorëve dhe miqtë dhe institucione e partnerë ndërkombëtar, është lufta kundër korrupsionit apo jo. Korrupsioni në Shqipëri, ju thash, vetëm në të ardhmët vendore, të ardhmët e përgjithshme, po të përfshirë vendore është 1.4 miliard dollar në vit. Ne kur dëgjojmë një deklaratë e tillë nga kryetari i bashkisë, në ardhi jashtëzakonisht mirë dhe dole direkt me mbështet kryetarin e bashkisë në deklaratën e saj. Në fakt, ai që ndodhi nuk ishte një deklaratë e Partisë Demokratike që falenderojmë FRD-n që mbështet kryetarin e bashkisë tonën në këtë luftë, por në quajtën sekretari i Partisë Demokratike quajti deklaratën tonë jashtëqitje mediatike. Ai u shqetësua shumë dhe ne hetu me pse u shqetësuaj. Dhe kishte drejt më shqetësua për luftën kundër korrupsionit. Kishte jashtëzakonisht drejt. Sepse më jep kohë që ta sqaroj në emision tjetër. Të jemi në tjera herë faktikisht, sepse ndoshta mund të jeni edhe përballë njëri tjetrit. Patjetër, me kënaqësi më të madhe. Ndoshta edhe qoftë aspektin e PD-s me Unë e kuptoj, në qoftë se institucion ndërkombëtare thonë luftë kundër korrupsionit, në qoftë se Partia Demokratike thotë luftë kundër korrupsionit, në qoftë se kryetari i bashkisë së Partisë Demokratike thotë luftë kundër korrupsionit, dhe FRD-ja Shkodër thotë jena dakord me mbështetjen e kryetarit të bashkisë, çka ka ky që kthën që thotë pse po mbështetni? Jepni fakte. Ne diskutojmë për fenomenin. Faktet janë me emra, dhe ne nuk merrem me fakte. Nuk kena policia e krimit ekonomik. Besoni që do të luftojë zonja Ademi korrupsionin në Bashkinë e Shkodrës? Në qoftë se nuk e lufton, është hapi i parë dhe dështimit të saj si mandat. Në qoftë se do ta luftojë, do na ketë në krah. Në qoftë se nuk do të luftojë, do na ketë kundër. Ne jemi të bindur që në qoftë se luftohet korrupsioni, dhe korrupsioni nuk është thjesht kush emra.
Korrupsioni është sistem. Korrupsioni ju thash ka lidhje me staturën e personave në krye të institucioneve që kanë varësi vendore, ka lidhje me skemen e mënyrës e kontrollit, ka lidhje me mënyrën e komunikimit qytetar dhe informimin dhe transparencën, ka lidhje me raporti që kanë me këshillin ti, ka lidhje me cilësinë e ekzekutimit e fondeve publike, në qoftë se ti e fonde për me thuj rrugë, dhe rruga degradohet mas 2 vitesh, kjo është korrupsioni më i madh. Dhe këtë nuk e shef syrin e qytetarit thjesht. Syrin e qytetarit thjesht shef një rrugë me gropa që bëhet pa gropa, kurse syrin e eksperti shef kjo rruga sa ka kushtuar për metë katror, dhe del që është dëfish i kostos, dhe nëse gëzon qytetarit, eksperti duhet më denoncu. Dhe ne jena aty për ta bërë këtë punë. Aty kur nuk shef syrin i pas serviteve të qytetarëve, FRD shef. Unë jam inxhinier dhe unë sa shoh një projekt, pak a shumë e gjej kostën dhe mënyrën se si bëhet. Dhe jam i motivuar për ta bërë punë. Duhet ndalem pak tek FRD-ja. Çfarë po ndodh me këtë forcë politike? Ka një lloj organizimi, përgatitjesh, ristrukturim të FRD-s apo vazhdon me atë misionin për të shërbyer qytetarëve me anë deklaratave për shtyp që shpesh herë realisht ka qenë prezente në media, ndryshe nga forcat e tjera politike që kujtohen vetëm gjatë fushatave elektorale. FRD-ja në Shkodër kena një qasje, ne kena kuptu zgjedhjet vendore, edhe aleancet vendore, si nëse flasim për ligj për autonominë vendore, dhe na si dek jena sjell në mënyrë autonome për sa i përket zgjedhjeve vendore. Mund t'ju them, ju sjell vëmendje se ju e dini këtë. Nëse Partia Demokratike keni dalë kundër linjës. Po, kemi dalë kundër linjës të qendrës dhe nuk kena pas asnjë lloj reperkusioni nga linja e qendrës. Ne kemi dalë kundër dhe kena motivuar arsyet tonë se me dalë kundër. Nuk kena qenë dakord për aleancë lokale. Ne kemi thënë që aleancat vendore duhet të jenë fluide. Ne kena pas edhe komunikim me Partinë Demokratike në Shkodër dhe lidhet e saj ose interlokutorët me qendrën për me ndërtuar një aleancë vendore. Partia Demokratike nuk e pa të arsyeshme me ndërtu koalicion parazgjedhor me ne vendor. Ne nuk shqetësuam, ne vazhdojmë punën tonë. Ne nuk kena ndërtuar si zyrë punësimi. Ne nuk i themi kujt që hajde të nesër në të fusim punë. Natyrisht nga shumica e të rinjve i konsiderojnë partitë politike si paradhoma punësimit, për fakti se reformat në përgjithësi janë shkurtim vendeve të punës dhe Partia Socialiste ka me 90.000 vende të punës në strukturat qeverisë dhe sot ka 84.000, tregon se reformat janë tjetër gjë. Është një zhgënjim total nëse ti mendon se jeni në punë. Nëse disa janë të gëzuar me një forcë politike tjetër që ka punësuar më shumë se dikush tjetër, sigurisht që janë të përkohshme. Dhe nëse ti mund të punësosh 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet nëse nga partia dhe nuk punëson 300 të tjerë, çka ke bë? Problemi janë zhvillimet ekonomike, forcimi i institucioneve, arritjet ardhave vendore, arritja treguese ekonomike social të qytetit, zhvillimi i përgjithshëm i qytetit në mënyrë të qëndrueshme, duke vendosur në qendër vëmendjes resurset. Zhvillimi i biznesit ka shumë më rëndësi se sa hapi një vend i punës të një personit në administratën lokale. Dhe ne e kemi kuptuar këto dhe jemi grup njerëzish që e kuptojmë në këtë formë. Natyrisht ne nuk themi që të tjerët vinë tek ne dhe të ndryshojnë vetveten. Ata që duan partinë si flamur punët nuk e kanë të FRD. Ata që dojnë që ndërtojnë institucione të forta për të nesërmen, për të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre, mund të marr. Natyrisht ne kemi probleme, si parti e vogël, parti e cila jena në një presion sandwich mes 2 krave. Para 2 javësh, para 10 ditësh kemi pasur një asamble ku unë kam marrë diskutimin tem që kërkoj që të jenë të qarta objektivat për 2017. Natyrisht ne në Partia e Qendrës zgjatë kjo s'ka asnjë lloj dyshimi. Kushdo që përpjeket me na konsideru si rezultat një aleance vendore për hir të kodit zgjedhor që e cili përjashtohet e partitë e vogla për të marrë pjesë, mund të them ne jemi të majt aq sa Partia Demokratike ishte e majt kur ishte me LSI-n. Po flitet për një konfederat djathtë fundmi, e ka propozuar kreu republikanëve zoti Mediu. Mendoni që do të ishte zgjidhja më perfekte për djathtën shqiptare? E djathta ka kohë që dëmtohet. E djathta është dëmtuar në mënyrë programore
duke datë ballin në 2 pjesë, duke datë legalitetin në 2 pjesë, duke datë përsekutum në 3 pjesë, duke datë pronart në 4 pjesë, duke datë demokracian në 4 pjesë e me radhë, gjatë që nuk ka ndodhur e majta. Dhe unë mendoj që të gjatha ose do të presin shumë kohë, ose do të lënë ato mosmarrëveshjet e veta meskine për të ndërtuar një të djathtë nëpërmjet një doktrine të djathtë. Se një të djathtë që vajton tek një qytetar i cili nuk ka pagu dritat dhe duhet me shit lopën për me pagu dritat, nuk ka lidhje me doktrinën e djathtë. Dhe unë mendoj që e djathta në Shqipëri ka lidhje me antikomunizmin. Nuk ka lidhje me një doktrinë filozofike të djathtë ekonomike. Dhe në këtë pikë Partia Demokratike si partia e ardhur në skenë politike në fillim e vitet 90 për të dalë mbrojtje ty në skemave, e ka shto vështirë me kënë mushamense në kratë djathtë me Kasinot Islamin e me kompani. Dhe unë mendoj që e djathta nëpërmjet një konfederate, pavarësisht se kush ka bërë propozim me Dio ose kush do tjetër, ka kuptim. A duhet ishte sukses apo ajo sukses është një temë tjetër, po ka kuptim për me pas një konfederat djathtë, ku fatet e vendet që thush ti marrin dorë pasi Shqipëria ka vite që tenton deri te zeros. Dhe një vend që ka 70% të GDP-s ka borxhe, ku buxheti vjetor është 3.5 miliard dollar, dhe borxhet janë 10 miliard dollar. Pra kena më shumë se sa buxheti 3 viteve borxh. Nuk ka se duhet mu krenu. Ata që mendonin që duke shfrytzu pyet, vjen zhvillimi, ja sot jeni te pika që pyet janë 0 dhe zhvillimi nuk erdhi. Dhe besoj se një mal i zhveshur është tregues kryesor dhe denoncues njëkohësisht për ata që kanë menduar në mënyrë naive, që duke këmaq barkun e 3-4 persona të cilët merreshin me kontrabandën e tillë, dhe duke mbyll shteti, duke pas polici pyjore, zhduken pyet, duke pas polici ndërtimit, bën 450.000 ndërtime pa leje, duke pas se polici rëndit njëra dhe shkatrum, duke pas se polici pyjore, duke shkatru farën ujore, duke pasur polici tatimore, duke pasur 10% e GDP-s informalitet. E me rrallë, pra aty ku kena pas polici, kena pas probleme, dhe me thonë që kena elementat signifikativ të quhet failed state ose shteti dështum. Dhe në qoftë se e djathta nuk bën këtë konfederat ose federat ose një bashkim mbi baza doktrinë të djathtë, mbi baza shtrese dhe pikësynimi me njerëz që kanë integritet dhe dëshirë për ta parë vendin më mirë, është humunda vaja. Zoti Nuri, unë të falenderoj shumë që ishe në studio. Kemi diskutuar për shumë pika, por kryesisht që lidhen me Shkodrën dhe me ato që na intereson gjithëve zhvillimin e saj. Të falenderoj shumë që ishe në studio. Falenderoj për ftesën. Të nderuar teleshikues, ka qenë kjo Studia Hapur për ditën e sotme. Ne falenderoj që na ndoqët bashkë, mirupafshim.